بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الكاملين وافضل الصلاه واتم التسليم على المبعوث رحمه للعالمين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين وبعد فان اصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم vë shërë lëmuri muhdëthatu ha, vë kullë muhdëthetin bid'a, vë kullë bid'atin dalale, vë kullë dalaletin finnarë. Falëndërimet dhe lavdatat i takojnë vetëm Allahu të madhruar, vetëm Allahu në falëndërojmë, dhe vetëm prej Allahu të ndihim dhe falje kërkojmë, pa që jam shira bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguar ton të fundit Profetin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, për familjen e tij, shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtar që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Pastaj të ndershëm vëllezër besimtar, jemi sonte së bashku në vazhdim të ligjëratës së kaluar. Kemi mbet në pjesën e dytë për ata që kanë qenë me ne, jemi duke folur për shtyllat e urtësisë. Jemi duke folur për shtyllat kryesore të urtësis dhe nëse nuk keni harruar kemi thonë se shtyllat e urtësis janë tre e para është el ilmu dituria e dyta është el hilmu butësia apo mençuria dhe e treta el ana në përkthim do të thotë maturia apo pjekuria dhe jemi në shtyllën e dytë, në pjesën e dytë. Në shtyllën e dytë, në pjesën e dytë. Që do të thëtë jemi me butësin apo me helmin. Dhe pa fi e dyshimi se butësia është një prej virtyteve, është një prej sifateve, prej cilësive më të mira që mund të ketë njeriu në vetën e ti. Dhe nëse njeriu gjatë jetës së tij arrin që ta përvetson këtë cilësi, këtë virtut, vërtet ai ka përfituar shumë. Dhe kemi thënë në dersin në ligjëratën e fundit se njeriu gjatë kësaj bote mund të përballet edhe me zemrimin, edhe me mllëfin, edhe me hidhrimin, por është këbutësia e cila e të i kalon, e cila e mbizotron zemrimin, apo mlefin, apo hithrimin. Dhe ku njeriu zemrohet, ku njeriu dëshprohet, ku njeriu është në ndjenjat e uretjes apo të mlefit, e ka një shok të pandar që i mundësën me të i kalue gjitha të që përbalet me ta. Kush është ajo? Ajo është butësia. Andaj, muslimanët e në veçanti ata që jenë praktikuës të islamit, duhet të jenë të butë, duhet të kenë butësi, duhet të kenë menqëri gjatë jetës e tyre. E në veçanti, muslimanët të cilët përbalën me zemrimin. Sa ajo që e te i kalon krizën e zemrimit, nuk është diku shtjetër përvecë se butësia. Prandaj, ndaj, në ligjëratën e fundit kemi thënë se njeriu nuk ka diçka më të mirë sesa këto tre shtylla të urtësisë, diturin, butsinë edhe maturin. Dhe shkoi njëri nga njerëzit e kohës së Resulullahit sallallahu alejhi dhe dhe i tha, "O dërguesi i Allahut, më këshillo." Më jep këshilla e i dërguri Allahot, i tha, la ta gdab, mosu zemra. A i prap, i tha, o i dërguri Allahot, më kshila. Prap i dërguri Allahot, i tha, mosu zemra. I tha herën e tret, o i dërguri Allahot, më kshila. A i prap, i tha, mosu zemra. Edhe këto e tha edhe në dështë, edhe shumë herë tira. Nuk përmenet numri, por, shumë herë i tha kështu. Pse, në transmetimin tjetër të hadithit, ky personi thotë e pyeta kështu shumë herë të dërguën Allah, se mendova se po mëp tash edhe një këshill më të madh se kjo, se kjo këshill e shkurtë, mos u zemra, mos u hidhra. Po thotë sa herë që kërkoja këshill i dërguaj Allahut, do të thotë këtë këshill shkur të shkurtër më ka dhënë. Që do të thotë se mos zemrimi, mos hidhrimi është e mira kryesore në jetën e besimtarit. Ndërsa zemrimi, hidhrimi është e keqja më e madhe që godet besimtarin. Se kur është në ndikim të hidhrimit edhe të zemrimit, njeriu bën shumë të këqija. Njeriu kur nuk është i qetë, kur nuk është i butë, kur nuk është i matur, gjatë kohës së zemrimit mundet me pazë e prime katastrofale. Gjatë kohës së zemrimit njeriu e dëmton veten e vet mas pari shëndetin e vetë. Dhe thëtë ka që regullim stabilitetin në mendjen edhe në, në, në psichiken edhe në trupin e ti. Pastaj, veprime tjera jëndë është adhë matë mdha se këtu që është katëran vetën kështu. Sepse në këto raste mënët me godit dikën, në këto raste mënët me botë dëmtim të pasurisë të dikojt, me dëmtu pasurinë, në këto raste runa zëtë mënët edhe me mytë dikën, në këto rast të mundet me bë edhe veprime të cilat janë të paparashikueshme. Në këto rast nga një njeriu din edhe me mytë edhe veten e vet. Se është është aq i zemruar, aq i dhruar, aq i dashur, saqë nuk di ku i mohakmarri hakmerët vetes së vet. Pastaj edhe domat shoshnuar janë të mdhaja. Sepse në ndikimin e zemërimit, në ndikimin e hidhrimit, dëshpërimit, po prishën marrëdhëniet ndër vëllazërore, thot pastaj edhe shoqëria po dëmtohet, po prishën lidhjet farefisnore. Në ndikimin e zemrimit, kur po jemi të zemruar të dhrum po i prishim lidhet edhe fqinësore. A është e arsyeshme njëri me prish lidhen me një koishi ma ke parku kerrën, s'ta kum parku kerrën në qytet, ose në fshat, më ka hy pula, ose më ka hy xheli atë në bar, pe han barin. Ose më ka hy lopan në livad. Ose në ndikim të zemërimit në autobus, ka ca fytën, ja në pata më ullë, jeti pata më Ose në fakultet, ose duke pritë rendin për dikun, me kry një, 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 një pun që e ka, jo të hynë e paren, jo në hynë e mëren, po vjen dherit pra, e keqe. Pra, pasojat e zemërimit janë shumë të mdhaja. Pasojat e zemërimit janë shumë të mdhaja. Pra ta, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuk zolli të nikëshill tjetër me i dhon aty sahabijtë që e pyeti, vetëm këto ja përsëriti disa herë me radhë. Sepse ne dim prej aty në mrekullive që i ka pasi dërguri Allahut, prej aty në veçoritë karakteristikave është se aty Allah ja ka dhënë Jawamiul Kelim, që do të thot fjalët gjithpërfshirëse. Ka thon pak, po ka përfshin shumë. Derisa sot është e kundërta, njerëzit flasin shumë ndërsa do me thonja dele pakt. Më shumë sot kemi në sken, ndoshta njerëz që janë lafazana, mos të më orator, se orator do të me qenë besimtari, por kemi njerëz më shumë që janë lafazana, se sa që janë do me thanës në thonjët e tyre. Dhe nëse njeriu ju gjatësoj bote arrin që ta mposht zemrimin, atër ka arrit të largëjni të keqet të madhe dhe zemrimi nuk më po është të ndryshe, vetëm se duke qenë halim, me qenë i but, me qenë i but një riu. Dhe e kemi thonë se një prej emrave të Allahu subhanu wa ta'ala është el halim, që Allahu vetë është i but, vetë është dhuruës i butësis dhe e dënë butësin. Dhe zemrimi pa tjetër do ta kaplën ndonjërin prej nesh ndonjëherë në këtë botë. Pa, të do të përbalmi ndë njëherë me zemrim, sepse jetë është asisoj. Në të e njëri u të është të përbalët her pas here me gjërat të hidhura, me gjërat që nuk ja dën shpirti, nuk ja dën zemra. Dhe në këto raste, besimtari zemrohet. Në këto raste, besimtari zemrohet, por kur zemrohet nuk i te i kalën kufit. Andaj, Në rast se zemrohet njeriu, atëherë shtohet pyetja, a thua a ka shërim zemrimi? A ka ndonjë ilaç zemrimi? Dhe shërimi i laqi i zemrimit bëhet me dy mënyra. Pra, shërimi apo i që duhet me përdor për të shëruar zemrimin është në dy mënyra mënyra e parë shërimi zemrimit bëhet përmes ruajtjes. Të ruhemi që të mos ndodh e keqja edhe të mos ndodh zemrimi. Më pari me urujt. Dhe rrapte kanë një thonjë të urt el wiqaya hi el ghaya. Ruajtja është qëllimi jon. Ruajtja është qëllimi. ë rujtja është mos e parë preventive që na mbron nga zemrimi. Dhe me urujt prej gjanave të cilat e sjellin zemrimin, hidhrimin, me urujt prej gjanave të cilat munden me na hidhru apo me na zemrua. Dhe çdo njeri musliman do ta di se zemrimi nuk vjen aty por aty, po i paraprin disa indikacione, janë disa indikacione të cilat e sjellin zemrimin. Një prej tyre kanë përmend dietarët që muslimani duhet të ruan veten nga mallësia. mendjemadhësia. mallësia, do të thotë është një indikator që shtyn njerin shpejt të zemrohet. Ai keni po këta mendje mbyllë, pak më aprish edhe në bisedë normale me çan bisedë të çet, më herë eksplodon. Se është mutekebbir, është mendje madh nuk më ne përballon mendimin ndryshe. Ai kur flet, thu se ai është Zoti, edhe ai po flet, atë nuk guxojmë ta diskutojmë fjalën e tij, ose nuk guxon ta ndryshojmë mendimin e tij. Dhe zemrimi nga mendja e mbydhë është më i rrezikshëm, se ata janë në mendje mbydhë, nuk njohin të thotë dikon në vetën e tyre, ose nuk njohin dikon të barabartë me vetën e tyre. Dhe nga mendja e mallësia del një një zemrim i, i pa menagjushëm. Se kibri, me një nuk e le një riun me menagjue zemrimin. Pas një indikator tjetër, që prej ti del zemrimi është vetë pëlqimi, ku njëri e pëlqen veç vetën e vetë. Edhe krej tjërë ti duke në të pavlefshëm, krej tjërë ti duke në gabim, e kjo i pëlqen veç vetën e vetë. Që shtët popullu kjo veç ja pranën. Edhe këtë është në rast të ndonë një mësë në rast të ndonjë debati apo dialogu, kë mundet me njëherë më konfrontu me tjetën se se pëlqen asë kënë. Dhe asë kush nuk i duket i mirë, asë kush nuk i duket që po din, asë kush nuk i duket që po flet, si duhet, asë kush nuk i duket që po ponon si duhet përveç vetës e ti. Pas taj është një për e tjirë që për ti boran edhe del e, zemrimi apo hidrimi, është edhe mburja, me umbur njeriu, me veten e vet, me, me punët e veta. Dikush mburret më shumë bile tek ne mburren me prejardhje. Dikush mburret me pasuri, dikush mburret me pozit, dikush mburret me të arriturat e tij në në botën apo në sferën politike, në tjetrin në sferën ekonomike, tjetri në tituj shkencor, tjetri në pasazh të shumë të kështu me radhë kështu me radhë. Po ashtu, një indikator tjetër është edhe arroganca se njeriu është arrogant, ai zemrohet shpejt dhe nuk mund e kontrollon zemrimin. Pastaj një prej indikatorëve të tjerë është edhe lakmia, A që është lakmitar ai zemrohet shpejt. Sepse ai që është lakmitar ai mendon se gjithçka ai lakmon do të më arrit ato. Dhe kemi pa na shumë raste runa Zot. Shumë raste kemi pa që kanë ardhur deri te zankat, ka nër dhe të mosmarveshje, dhe të rrahjet, e runa zët ka nër dhe të vrasjet, për shkak të një toke, për shkak të një placi, një prone, një shtepije, një... Jo mërë e shtepi, po nështë ta një, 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 muri, nështë ta në fshat për shkak një mege, një vinë darë, se që e do në token, ka nër dhe të vrasje për shkak të sajë, se kë lakma i lakma. Ose për shkak shqitjes të një shtepia të në fëqinsi, në kë Pse ti se ke marr, je dalë ke dënu ato që e ka marrë me vras, e runa Zot. Këto njerëz lakmitare bojnë. Sepse duhet me dit, ato që nuk e ke arrit ti, nuk ka qenë e caktuar për ty. Ato që nuk e ke arrit ti, i ke bë shkaqet, i ke bë se bepet, po nuk e ke arrit. Ato duhet me dit se nuk ka qenë rrezku i jot, nuk ka qenë caktimi i jot. Disa do të thotë as e, nuk të përkra, e as nuk len me veprue, por të blokon edhe të stopon prej proceseve tua të njëtën tonë Dhe këta njerës, vërtet, janë që mas shumë të shkatrojnë vetën, sepse lakmujnë për ato që është caktimi dikuj tjetër. Në gjithë shka, lakmujnë që është e dikuj tjetër. Andaj besimtarët do të më i bindur, ato që ka caktuar Allahu, ajo nuk ka shans me shkutë diktuar tjetër në është e jote. Dhe ato që s'ta ka caktuar Allahu nuk ka shans me artë ti, sepse është i lindur diku tjetër për ata. Ky është kaderi i Allahut. Ky është caktimi i Allahut. Na do të më i bësh shkaqet, na do të më i bësh punë në ndërsa nëse nuk është rrezku jon, caktimi jon, Atër du të me thonë, ka Allahu ma shëfal, ka caktu Allahu dhe është bërë, atër që ka do Allahu. është bërë e që ka do është Allahu, subhanu wa ta'ala. Po ashtu, e, kemi edhe indikator të tjerë, por besoj se këta jenë disa prej atyre makresorve, prej të cilve boran rjedh fuqishëm, zemrimi, rjedh fuqishëm, hidrimi, apo nga edhe mlefi. Pra, Ilaçi i parë është ruajtja. Por mos më ran në zemrën, më urujt. Mos më i pas të gjona që i përmendëm. Dhe ilaçi i dytë për të shëruar apo shërimi i zemrimit tash ë është pasi të ndodhaj. Na është më smiri pra me me urujt, mos më u zemru hiç, mos më ardhet të zemrimi, hiç mos më kërkuar shërimin. Po nëse ka ardh deri te zemrimi tash ka hardh e zemrua atare cilt hapa duhet pasuar cilt hapa duhet ndjek ky pra shërimi i zemrimit pasi që të ndodh shërohet në katër gjora apo shërohet me katër gjora disa vana dietar ka përmend edhe me pesë gjona e para që ka përmend Allah subhanahu wa taala është istiadha ja i ja që ju kejtë dëni, i stiadha i thuhet, që e përmendëm në edhe në fillim të namazit, a'udhu billahi min e shqeitanin rajim. Pra, të kërkosh prej Allah mbrojtjen nga shqeitanin i malkuar. Allah subhanahu wa ta'ala në surën fustilat thëtë, wa imma janë zëgënënë kë min e shqeitanin nëzëgënë fa sta'idh billah nëse ty e, të ndodh në do një ngacmim, nëse të vjen do një ngacmim, nga ngacmimet e shejtanit, djalit, atëherë fëstaidh billah, kërkom mbrojtet e ka Allahu, që të mbron prej shejtanit të malkuar, se Allahu, innahu hua semi olalim, sepse Allahu, vërtet, është dëgjus, dhe vërtet, është i ditur për ato që ndodhin, ajo është, dëgjusi dhe ajo është i dituri. Andaj, pra hapi par, masit të zemrohemi, që du të me bo është istia ja. Me kërkuem mbrojtje tek Allahu prej shejtanit të malku. Armi u pështetë masë pari, Allahu Subhanahu wa ta'ala. Se zemrimi du të me kuptu e e ka një shtëtës që ndezë zjarën e zemrimit e shëjtani malkuar. Për ata Resulullah s.a.s. ka thonë se shejtani qarkullan në trupin e njeri si kur qysh qarkullan gjaku në vena. A qarkullan gjaku në vena? Po. Qa është edhe shejtani? Dhe nuk është të vërtet se e, ngriet, e apo shtohet temperatura e gjaku, se dhe dikush njëm gjak në zetë më kanë zetë gjaku. Nëse morëm e masim atë gjendjen, në qëfar temperaturë është para zemrimit dhe pas zemrimit, gjako është gjak. Mirë po ajë që të nëzejë të ty është shejtani malkuar. Kështu e spjegojnë djetarët i slem. Dhe një hadith të cilin e transmiton Sulejman Ibni Surdi, radi Allahu anhum, thot, dy njerëz u zunë në mjetë veti, ja? do më ho me fjalë, edhe fillun me u sha, me u ofendue në mes veti para Resulullah s.a.s. e që prezent ishëm edhe ne aty. Dhe po atë një një filloj me përdur fjallë të randa, fjallë ofendu se ashtë të randa, sa që thëtë filloj edhe me uskuq, fillon edhe të dri dhe trupi. Dhe Resulullah s.a.s. kër e pa këtë njëri që ndryshoj kështu gjendja ti krejt, tha i dërgurë Allahut, inni le alemu kelimeten le u kaleha, le dheheb anhu ma e gjithë tha i dërguri Allahot, unë e di tha një fjalë, që nëse e thëtë kë që është zemruë, do të kalën zemrimi tina. Dhe tha i dërguri Allahot, le u kalë, e u dhu billahi min e rajim, si kur të thëtë, e u dhu billahi min e rajim, pra kërkaj mbrojtje të kallahu nga shëjtani malku. Dhe këtë du të me pasë parasysh vlasën. Këto me pas, jo me neglizhu, se dikush po jo më ne jam shumë nervoz, s'u bën ajë mua hiç pun, s'u dikan. Dikan, dikan. Po a dim se te dikush nuk dikan, se kë nuk e thot për me ndikuar ajë. Sikur dikush e fal namazin të spon dikon te onesh, po ti s'pe fal namazin për me ndikuar. Ti s'po e lexon Kur'anin për me ndikuar. Do të thot, ti vetëm të gabon një lloj formaliteti, ja. Sikur dikush jamull shkon punë veç me hi qafë ditën, nëse s'ka çka bën të ditën, ose dikush han bukë, thotë, "Hajde të haç ashtu thotë se se mund vetë të jek qafë, ose dikush ata se dikush ata." Edhe këtë udhë bilahi në shetan radhim, ti nëse e thua vetëm sa për sy e façe, nuk ka vetë ndihmu Allahu. Nuk ka vetë mbrojt Allahu për shejtanët mallkum. Po nëse e thua i bindën, i sigurt, do të më i sigurt se kë ka fjalë mediave apo fjalë njerëzve të rëndom, por është fjalë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, vallahi keni më pa. Keni me pas çfarë ndikimi ka me pas. Sikur e ke pa fëmia kur çan. Dikush ja këndon donë msyshit vetëm sa për sy e fash. Hajt vetë lezë të le -le në librin buroja mos të marrin. Hajt të, të knejë. Snalet fëmia. E merr tjetri, të njëjtën familje, të njëjtën shtëpi. Njëjt këtu janë domethën besimtar me i pa. Në shikim të parë, po pa, ja thot me bindje edhe i mbështetet Zotit. E doja shumë e shkurt në rreshta, edhe mas 5 minuta, 3 minuta nalet fëmia. Pse te i parë s'ndikoj? sepse bindja nuk është tek ti për me ndikuar. Edhe mbështetja e ti me Zotin nuk është si duhet. Nuk është mbështetje e Zotit. Edhe lidhja e ti me Zotin nuk është si duhet. E i dytë është mbështetja si duhet në Allahun, pastaj i ka bëu dhe shkaqet, pastaj e ka dhe bindja se Allahu i përgjigjet të robit vet. Sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ka thon, "Udu Allah wa antum muqinun bil ijaba." Luteni Allahun, po t'jeni bindur. T'jeni të bindur se Allahu përgjigjet lutjet tuaja. Jo vetëm me lutsa për sy e faqe. Andaj pra, do të pas parasysh se njëri në këtë botë për me dy loj shejtanësh. Dë gjënë e këta. Njëri në këtë botë për me dy loj shejtanësh. Shejtani i parë që shihet edhe preket shejtani njëri. Ka njërë që si janë shejtanë. Janë të dirigjumë për i shejtanit malkumë. Dhe i thuët shejtanul insë shejtani insan. Edhe janë një lloj shejtanëve që nuk i prekum, nuk i shohim, po edhe ata ndikojnë. Shejtanul jin, shejtanët nga e xhinët. Andaj kjo e udhu billahi min e shëjtani rajim, në mbron nga këta shëjtanët gjinë që ka janë. Ndërsa, këta që janë shëjtan nga njerëzit dhe shihen me sy, na duhet prej ty në të largohemi, Do të thotë nëse përballesh me kësi njëri shejtan, ti largo prej tij na. Edhe para këtij na thuaj udhul bilaj me shejtan rajim. Po këtë kemi maleta se mujnë na mo largue, nëse kërkon diçka al shë rrugën, nëse kërkon diçka me dhon epi, nëse kërkon do kërkon falje, kërkoj falje, kërkoj ndjes, për ato që kanë ndodhur diçka në mos marrveshje, pra me këta ndoshta ma let më ballafaçuaj. Po por këta shejton ti e çesi shohim, çu mua na dëmtu nganjëherë, na themi udhul bilaj me rajim edhe dalëm dalëm dhe thëtë prej krizës me të cilën mund të përbalemi. Kjo është hapi i parë, pra. Hapi i parë, kur të zemrohemi, kur të hidhërohemi, masin do dhe thëtë zemrimi, është me i kërku e mbrojtja Allahot të na mbron nga shëjtani malkuar. Hapi dyt, i dytë, që dini të gjithë, është abdesi. Sepse, ati e, e, e sadi, radi Allahu anhu, Në të regon se i dërguri Allahut sallallahu aleyhi wasallam sallem ka than innel ghadab e shëjtan zemrimi është prej shëjtanit të malkuar pra pe ka povi ka zemrimi jë prej nëzhejës e gjakut apo të mishit apo të e, eshtave por prej shëjtanit të malkuar wa inna shëjtan e khulika nar dhe thët i dërgumi Allahut edhe shëjtani është krijuar nga zjarri. Wa inna ma tudfa an-naru bil ma dha zjarri fiket shuhet me ujë, Fa idha ghadaba ahadukum falyatawadda ka thon dërguari Allahut e kur të zemrohet ndonjëherë për ju është atë let me rabdes. Let me rabdes. Pra shumë bukur kështu në mënyrë edhe figurative ka përshkruar i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam se si është gjendja e atij që zemrohet. Pra, shkak i zemrimit është shejtani. Shejtani është i krijuar nga zjarri, zjarri fiket me ujë, ti je i zemruar për me fikat zemrimi, për me hekë zemrimi shkan me radhës. Hapi i dytë pasi të dozë zemrimi, istiadha e para, me thonë udhë bilaj me shejtan radhim, e dyta me një herë gjatë zemrimit Në qatë komë, jë me pritë edhe një 2-3 orë, kur t'i bëjsh dëve prime, masa nej i bona në gjendje të pakontrolume. Nuk po du me hitët dispozitat e veprimeve të të njeriu të zemëruar, por ta dini se ai zemërimi nëse e thën këto, e pllogari se ka dëmtu pronën e shoqnis. Nëse godet dikon e pllogari, e pllogari para kadis. Nëse runa zotë myt njërin, e pllogari, nëse shkundorizon gruan, ai shkundorizohet. Do thot veprimet e tina nuk janë çifalen. Mos më ndikoj se unë gjatë dikimin të zemërimit i bona këto sene. Pra, gjatë ndikimit kur i në zemrim, atëre, kërkom brojtë të këllahu për i shqitanë malkum. Ngrihu me herë, merë abdes. E treta, ka thonë, i dërgujë Allah s.a.s. që me ndru njeriu pozitën. Me ndru njeriu pozitën. Dhe, që shme ndru pozitën? Por që hamlë, kështu i ullën, edhe këtu fillon zemrimi, që në këtë moment. On tash zemrona me juve. është mirë me ndru me dalë që ka më ullë. Ose me ullë ka poshtë. Ose me dalë atjen ka me ullë dikonë. Do të thotë me ndru gjendjen, me ndru pozitën. Për ata e Budarda radiallahu anhu na tregon hadithin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam që ka thënë nëse ndonjëri prej jush zemërohet, atëherë le ta ndron pozitën e tij. Nëse është qaim, do të thonë kom, falëj dis. Le të ulet. Pra kur ti je i zemëruar dhe je në kom, ulo. Po mirë nëse tash ule nuk ndryshën gjendja jote, atëherë kalën një pozit tjetër. Sa që thëtë Rasulullah s.a.s. nëse i kalën dhe thëtë mirë, Po nëse nuk i ka edhe këtë gjendje, tash mos e ul, atëra thelid tajë, atëra let shtrihet. Shtriu në krah djathtar, shtriu në shpina, shtriu në tjetër. Do thotë i përmend këto gjendje Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Edhe sigurisht ka me të kalu gjendja e zemrimit. Mirë po, shtohet pytja nga një herë. Ka dhe njërë që lefosën shumë, zemrohen shumë. Në hadith nuk është përmen, po le moja kanë thonë, këto raste është mirë edhe me dalë kajtë jashtë. A nëse je jashtë, është mirë me hi brenda. është mirë me ndru shëshërinë. Se ga njerë edhe shëqëria e në ata që ta imponuin zemrimin. Se të provokojnë. Të provokojnë që la me qasë i njerës dhe, medhej, apo arroganta, apo qasi që mburën, apo qasi që lavdojnë, apo qasi që lakmojnë, atër është mirë me u larguë për i tyne, edhe me ndru shëshrin. Dhe nëse jeni një lagje në një vendër, unë azo kjo kësë pro këgjeranë, po ti nën stop tash zemrojës që kiti ki rrethin, atër qa është mirë me bo? Mo shpërngur për i kësa lagje me dal një lagje tjetër. Bile, bile, me arun e të, të keqja, është mirë me dalë për i ose për qytetit me shkunë një qytet tjetën. Se toka Allahot, toka Allahot është e gjanë, ka vend shumë, i menqër është ai që ikë prej venit ku zemroa të seke. Po në disa lagje, në të djath të i kje njërë si të provokojnë, në të majt i kje që të provokojnë, para i kje që të provokojnë, mrapa i kje që të provokojnë, të nga të smojnë, atërë nuk ka metje të rrug dalë atë. Atë janë dy rrug, ose rruga e shejtanë malkuam, qërimi e sape fizikisht, ose lëshimi venit. Ata pra vlazen njerëzit e menëqër Kanë thonë Se qmimin e shtëpis Qmimin e shtëpis E ngrisin Fqit këj Po dhe qmimin e shtëpis E ulin këj Se kish me thonë të kush u, po të të njët, për ju Po qmimi të regut është i njeqë për shumë në kry qytet Që të qmime janë Ka në kry qytet Lajët që e kime dhonë shumë ar shumë për me marë Se këjtë janë njerëz mashallah. E ka lajët që A i thëtë, o, sa dush mërë vesh të hjek në për këti belagjie, të hjek në për këtyne njerëzë. Se, nëmë në djahë të kje alkoholiqarë, nëmë në majë të kje narkomanë, nëmë në për para i kje zinaqarë, nëmë në tjetër mrapa i kje njerëz bastoreve, njerëz diskotekave të kafiqit, ti jenë mesin e haramave, për normal që ki mu zemrua, se ta nuk i kje rrugë zotit, për ata e shtëpja jote, ka shmimi matëllë, se kush djena të? ka me ardhë të thëtë mesin e njëzëve që nuk janë të dejnë për me qenë fëqinë për me qenë kojë shi të mirë. E katërta, apo hapi katër që duhet të nërmarën gjatë kohës kur jemi të zemruar, është stopimi i, i, i mlefit apo i, i zemrimit, me stopua, me nal Dhe kjo bëhet duke përkujtuar, duke përmend vlerën e e ati që e stopon mlefin. Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an në thret atje shumë bukur, thot, nëzitani, nëzitani në faljen e mkatëve, vë sari ju, ila mëgëfirët i rabbikum, pra nëzitani, vraponi, në faljen e mkatëve, edhe në gjenetin e Allahut, që gjersia ati është me modhe se gjersia e qive dhe tokës. E pastaj i përmen disa që e meritojnë atë gjenet. Edhe në mesin e atyre, Allah subhanahu wa ta'ala i përmen edhe ata që quen wal kadhimin e lëgajdha, wal afina një nasë. E kush e meritojnë atë gjenet? Ata që e stopojnë, e nalin zemrimin, mlefin, vel afina anin nasë, edhe ata që i falin njerëzit, sepse Allahu i dënë ata bëmirësat. Andaj duhet me kujtu pra rëndësin e naljes së zemrimit, stopimit të zemrimit. Me përmenë do të thot hadithet, me përmenë ajetet, Kur'anit edhe hadithet të Rasulullah sallallahu sallam. Dhe një për e këtyne hadithet, dhe që ka disa për e këtyne, po që do të përmenim, një për e këtyne, është Allah subhanahu wa ta'ala ka me ta një privilegj. Nëse ti ke mundësi, kur zemrosh, me u hakmarë ndaj dikujna që e zemrojnë të, po e nalë e nal mlefin, e nal zemrimin, atëherë Allahu para krejt krijesave ditën e gjykimit ka me ta dhën rastin, ka me ta dhën mundsin që me zgjedh prej hyrjeve çfarë të duash. Kështu ka ardhur në hadithin që shënon Abu Davudi, Tirmidhiu dhe Ibn Majah. Pra, kështu ka thonë i dërguri i Allahut kush e franon mlefin, zemrimin, edhe pse ka mundësia i që të hakmerret edhe të nxjerrë jashtë edhe të kundërvihet, Allah subhanu wa ta'ala ditën e gjykimit e thret para të gjitha krijesave dhe i thët zxedh për i hyrive qëfare të duash. Në hadithet tjera ka orë që Allah subhanu wa ta'ala i afarëcën ati besimin këtë bot e kështu më radhë, e kështu më radhë. Pastaj, uh, lazen, ka dhe argumentet të tjera të shumëta nga Kur'an dhe nga suneti, Resulullah sallallahu aleyhi wa sallem, Mirë po, këto janë disa që ka i kemi përmledhë për sonte. Dhe nëse besimtari dëshiran që ta shtën bucin dhe që ta kompletën urcin, hikmen e ti, a duhet të ketë kujdes në sebepet, në shkacet që qojnë drejt bucis dhe duhet të veprej me ato shkacet. Vetëm kalimthi, po i përmenim 10 shkacet, 10 sebepe që ështojnë bucin, Pra butsin janë disa punë, disa sebepe, disa shkaqe. E para prej tyre që shton butsin është mshira, rahmeti që kemi ndaj xahilave, ndaj injorantëve. Dhe kjo është nga shkaqet më të sigurta të butsisë. Pra me qen i mshirshëm, me qen me rahmet ndaj këtyre injorantëve me të cilët po ballafaqohemi dita a ditës. Shkaku i dytë, mundësia për triumfim. Pra, shkak i dytë është edhe mundësia për me triumfuë besimtari. Dhe kjo është nga zemërgjërsia dhe besueshmeria e besimtarit. Shkaku i tretë që ndrimi sa ma largë sharjeve, sa ma largë fyrjeve, sa ma largë nënshmimeve edhe ofendimeve. Dhe kjo është nga nderi dhe ambicijet e larta që i ka besimtari. E katërta, besimtari do të më çën zemrë xham. Mos më azon për të madhe aty i cili të bën ty keq. Mos më azon për të madhe aty i cili ty të, të dëmton. E peta turpi nga dënimi i përgjigjes. Pra me postur, i më pas turp nga dënimi i përgjigjes. Mo turpnu pra më më dhon dënim aty që meritojnë më përgjigjna. Në spiçë porzij do thot me dënim. Kjo është mbrojtje personalitetit dhe përsosje e personalitetit apo burrisë së besimtarit. E 6-ta të dallohëmi nga ofenduesit, nga nënshmuesit dhe kjo është nga bojaria dhe dëshira e madhe që kemi për shoqërim me njerëz të mirë. E shtata, ta ndërprerja e ofendimit, kjo është nga maturia e besimtarit. Pra ai që ndërpren apo që largohet për efendimit, kjo është maturie e ti. E teta, frika nga dënimi kundërvënjes. Pra, me pas frikë se gjatë kundërvënjes, apo kur të të akthejmë atyne që na dëmtojnë, apo atyne që na provokojnë, apo në nëshmojnë, mund me pas pasoja. Dhe kjo është ajo që kërkan vendosmeri edhe maturi. E nanta, kujdesin dhe asaj që vinë pas dhe për ujtin e dignitetit të durë. Pra do të më pas kujdes për atyne që vin pas. Do thotë nëse na nuk nuk i marrëm se bepet për mund dal për të këqijave ose për i provokimeve që po na i bojnë, edhe na duhet më pas parasysh se mund të na vinë disa pasoja pas të cilat kanë herë nuk duken të rona, po kanë herë janë edhe të paparashikueshme. Edheta, dhjeta kurthi dhe pritja e ndodhisë së befasishme. Kjo është nga nga shkathësia e besimtarit. Dhe kanë thonë të vjetrit, prej njerëzve të aty që i shfaqet zemrimi i zvoglohet kurthi. Dhe do të më pas parasysh se edhe Hasan el Basriu na tregon se se si Allah subhanahu wa taala ë thot e, kush i vepron katër xhona Allahu jep ninder, një nder, një privilegj. Kush i vepron katër xhona, Allahu subhanahu wa taala e ruan atë nga ndikimi i shejtanit dhe tjetra që është shumë e rëndësishme dhe ja bën të ndaluar zjarrit për me djeg trupin e tij besimtar. Po njeriu që ruhet prej katër xhanave, Allahu e mbron prej shejtanit, edhe trupin e tij na zjarri e ka haram me djeg. E para ku kush, kush e përmban veten në rastet të shpresimit kur ka shpresa shumë edhe nuk hutohet se dikush e ka pa po, harron edhe Zotin duke shpresuar kamë mri këtu kamë bukta kamë bukta pra me përmbajt vetën. E dyta, e, kush e përmban vetën në rast të frikës, sepse njeri ju ka nërë kur ka frikë, i bëndë dëve prime, pa kontrolume, nuk e përmban vetën. E treta, kush e përmban vetën, e run vetën nga, gar, nga, nga ngarkesat e pëshore, nga epshi, sepse nga njerë njëri bën disa gjona kur është ndikim të epshit, nuk përmbahet, nuk e ruan veten e ato të në janë zinë pastaj. Dhe e katërta prej këtyn e punëve që Allah subhanahu wa taala i privilegjon njerëzit është kush e ruan veten, kush e ndal veten nga zemrimi. Kush e ndal veten nga zemrimi. Kto duhet me i pas parasysh sepse vërtet është një privilegj për këta njerëz që i bojnë këto katër punë që Allah subhanahu wa taala do t'i merr në mbrojtje të sigurt nga djalli i mallkuar dhe do t'i thotë zjarrit trupi i këtyn e njerëzve është haram që të digjet në botën tjetër. Wallahi kjo është një premtim shumë shpresëdhëmbës dhe një hadith shumë inkurajues edhe shumë nxitës për punë të mira. Andaj këto janë disa nga mësimet që kanë të bëjnë dhe që kompletojnë ato që kemi thonë javën e kaluar, shtyllën e dytë të urtësisë që është butësia. Dhe inshallah taala në takimin e radhës në javën e arshme, në këtë kohë edhe në këtë vend do të jemi së bashku me shtyllën e tretë të urtësisë që është maturia apo pjekuria. Allahu na ndihmoft, edhe na udhëzoft, edhe na forcoft në jetën tonë dhe Allahu na lehtësoft që të jemi të butë, sepse pa na lehtëso Allahu fështire kemi vetë me punë tona dhe Allahu na mundësoft që të jemi prej atyre të cilët i dëgjojmë fjalet e ti dhe i praktikojmë ato dhe Allahu na mundësoft që të miren të pasojmë e të keqen ta ndalojmë për veten edhe për të tjerët dhe na bof prej atyre të cilët kur do dalin para Allahut me dal me faqet bardhë. Allahu na fal neve, prindit ton, dietarët, ulemat, mësuesit ton dhe të gjithë besimtarët kudo që janë deri në takimin e radhës, qofshin në mëshirën, rahmetin dhe begatitë e Allahut. Wassalamu alaikum wa barakatuh.